Jemi këtërë në studio. Pas pak do të vitë të na vizitoj një gazetare, vjen për erë të parë në fakt në studion tonë. Të këmi parë shpesherë në programet të ndryshme televizive. Edhe si gazetare prezentuese, por pa tjetër edhe si opinioniste në panelet të ndryshme. Prej një viti ajo ka vendosur të rriqet nga televizioni dhe ti dedikohet jetës online, gazetaris online, duke kriuar një portal të vetin, Tirana Post, dhe duke e drejtuar atë. Ne do ta kemi në studio për të na rrëfyer pikërisht për angazhimin e saj më të ri, për gazetarinë në përgjithësi, por pa tjetër edhe për jetën e saj private. Vjen në studio Mira Kazhani, e presim. Mirë se erdhe, o, sa e bukur që kemi bërë. Mirë se të gjetë Arbina. Ta gjelë elegante, së kam parë asnjëherë. Edhe ti shkëlqen sot. Faleminderit. Është shumë e bukur dhe më pëlqen shumë kjo veshje që pas ke zgjedhur sot. Të shkon shumë. Është sfidë të vish tek ti. Kështu që ajo edhe po më vjen mirë që i vendosim të ftuarit para një sfide të tillë, se është këndshëm edhe kur i shohim. Çfarë kanë zgjedhur, çfarë kanë zgjedhur për të veshur. Edhe është një respekt që ti e reflekton le të themi për studion, edhe unë të falenderoj shumë. Kam shumë respekt për studion tënde. Faleminderit dashur. Po kam shumë respekt për ekranin në përgjithësi, kështu që ti e nje mirë ekranin. Nuk e marr dot lehtë. Ti e nje mirë ekranin, po, por je shkëputur për një viti, të mungon ndërkohë? Jo, nuk është se më mungon. Më duhet jem e sinqert, nuk më mungon televizioni në përgjithësi, sepse her pas here jam pjesë, ja si kështu. Në me ty sot. Më rrall. Ama ti ke provuar ti edhe çdo ditë në ekran, ke bërë për një vit rresht një program mëngjesi, do më mungonte në çdo moment gazetaria Rudina. Kështu që gazetarin sot nuk ta kushtozon më një televizion apo ekranin në përgjithësi. Sot mjafton të gjesh dritaren tënde online dhe mund ta bësh punën tënde. Kështu që pasioni im nuk ka qenë televizioni, në fakt ka qenë të bëri gazetari, kështu që atë po e bëj. Ta bësh edhe gazetari e shkruar, kam përshtypjen që është akoma më mirë për ty që e ke pasur dhe fillime të tilla apo jo. Le të themi që e kam talentin e parë dhe është baza ime, lënda ime e parë. Edhe që i bjeti dhe më e thjeshta për ty, kështu që nuk të lodhas shumë. Nuk komode, e kam me pasion, e bëj me dëshirë. Falenderoj edhe një herë dashur që e ke. Ulemi. Ulemi për tu rehatuar. Mirë. Mira, ti ke filluar në 2002-shin, kam përshtypjen të merresh me gazetari, apo jo, para 16 vitesh? Po, po, para 16 vitesh kam qenë studente në vit të dytë fakultet, edhe në ato kohë kisha shumë nevojë për një punë, sepse sa po kishim blerë shtëpi në Tiranë, unë jam nga një qytet i vogël, i Veriut, kështu që prindrit për të mos më lënë mua që të qëndroja në konvikt, donin që të shpërnguleshin nga atje dhe të ishin këtu bashkë me mua, edhe kishim blerë atë shtëpin me borxhe, se unë kështu them, ne të ardhurit kemi ardhur me minus 50 milion në Tiranë. U dashur të blihet shtëpia një herë. Kështu që ishte blerë shtëpia dhe keni shitur ndoshta shtëpinë. E, po nuk kushtonte shumë ajo, nuk ishte aq në krahasim me në cilin qytet në Burel, në Mat, unë jam Matiana. Edhe në atë kohë duhet punoja sepse babai im thoshte që po kur ti dash 2000 lekë, ti dash të mërkurën, po sot është e premte. Kështu që duhet një punë dhe le të themi që mendova që të shfrytëzoja një gjë që unë e kisha talent dhe ëndër, gjithmonë kam patur një pasion për gazetarinë. I bëja hartime, gjatë një ore hartimi, bëja hartime 5 shoqeve, shokve, kështu që bëja dhe timin, bëja dhe të miqve të mi. Letërsia ka qenë pasioni im, edhe madje mbrëm, kam në dorë shaka në Kunderës, nuk e kisha lexuar për rastësi, sepse Milan Kundera më pëlqen shumë, edhe ishte një moment kur shpjegonte një nga personazhet, që ajo lexonte libra se vetëm në këtë mënyrë mund të diferencohej nga tjerët, pra mund të bënte diferencën. Këtë kisha bërë dhe unë në qytetin tim të vogël, kisha lexuar shumë libra, isha dedikuar shumë libra dhe letërsisë. Edhe gjarit aty ndodhen pikërisht në qytetet e vogël. Po sigurisht, edhe aty merr le të themi që ëndra merr më shumë kuptim edhe je më i projektuar për të ardhmen, sepse të duhet të zgjidhësh vetë problemet. Kështu që le të themi që një bagazh të caktuar e kisha edhe pata dhe pak fat një rastësi që takova Aleksandër Çipën dhe fillova. Aty fillove. Më trego pak për rrogën tënde të parë, me që ishte një nga besoj unë qëllimet kryesore për njëri që sapo fillon të punojë, është kënaqësi e madhe në momentin kur shpërblesh apo jo, kur merr pagën e parë. 100 lekë të vjetra ishte. Aq ka qenë atëherë. Po ishte shumë, se të dukeshin shumë 100 lekë të vjetra në 2002-shin. Po kjo zgjati vetëm 3 muaj, sepse më pas, kur redaktori vuri re një lloj dedikimi, timin, më dukej vetja tani se njeriu s'do të flasi për veten, po unë jam ftuar këtu të flas për veten dhe duhet të jem sinqert. Sigurisht, edhe ne jemi kurioz të dëgjojmë. Unë isha shumë punëtore, punoja gjithë ditën dhe motra ime sot kujton Rudina se si në darkë unë shkoja në shtëpi, bluza ime e bardhë ishte bërë gri.
sepse punonim në teren dhe nuk ishim makina. Nuk është se ti mund të shkoje siç janë kushtet sot, domethënë, ecje në pluhur, ndiqja zhvillime në parlament, ju futa ndiqja politike. Do të shkoje fizikisht pasaj në çdo vend që të merri lajmin sepse ecje në këmbë, merri autobusin. Shumë pak celularët sapo kishin nisur të përdoreshin nga mbështypja natë. Nuk kisha celular, nuk po imagjino, nuk kisha celular që të më kishte në 2002, edhe duhet ecja në këmbë dhe më e bukur është se hera e parë dhe dua ta ndaj se shumë simpatike, ishte Fatos Nano dhe duhet të shkoja në një deklaratë për shtypi të Fatos Nanos. Edhe nuk më kishte ndodhur ta dëgjoja kryeministrin nga afër. Ishin gazetarët e vjetra në atë kohë, ato më dukeshin mua star, yje, të sigur, ta pak arrogante, jo fort, edhe jo shumë të sjellshme, se tani Hazar Javab. Po, të, edhe u mua, thoya ç'a po thonë. Fatos Nano gjithmonë është shquar për ato frazat e komplikuara që e kishte në gjuhën e tij të qëllimit. Mu dukej që vështirë deri në ato ditë kisha ecur mirë un. I kisha bërë mirë kronikat dhe kthehem në zyrë në redaksi dhe i them kur redaktorit që duke qarë, un do ta lë këtë punë, thashë un se un jam më duket se jam budallaçk. Pse më tha më? Unë nuk e kuptova fare Fatos Nano. E ndjeva kështu si një mos u mërzita. Ai flet që ne të mos e kuptojmë, kështu që ti fakti që s'e ke kuptuar dhe po e thua tregon që je gazetare me këmbë tok. Kështu që ishte edhe për të qeshur më shumë gjë. Kështu që le të themi vështirësitë ka qenë nga më të ndryshme. Është më lehtë tani të bësh gazetari se sa atëherë? Si mendon? Unë tani mendoj që është më e vështirë. Është më e vështirë. Është më e vështirë të bësh gazetari sot se sa atëherë, sepse sot nuk është më mision gazetaria. Ajo si e gjithë shoqëria, jo vetëm Shqipëri e Rudina, po besoj në gjithë botën, po kalon krizën e saj. Rritet sociale e kanë konkuruar ndjeshëm, e kanë dëmtuar, sepse në vënd të imitonte Facebooku gazetarin, po imitojmë ne Facebookun. Në momentin që gazetarët fillojnë dhe silen si amator, si komentus, në momentin që gazetarët, ka dhe një perceptim tashmë të gabuar, Rudina, që ata që shajnë më shumë, ose godasin më shumë që e gazetarë. Nuk është kjo. Dhe me thënë, nëse do të godasësh një fenomen, gjej faktet, bëj research, bëj kërkim, ose nëse do të shkruash diçka për Rudinën, telefonoj Rudinën, pyete, nëse ajo nuk e ngre telefonin, mate fjallën. Pra unë them që në këtë përpjekjen për të mbijetuar, gazetaria tani po bën shumë më kate. Edhe sot e them gjithmonë, ja them stafit tim të vogël tek Tirana Post, që ne do të mbajemi mend për atë që nuk po bëjmë, jo atë që po bëjmë. Sot nuk ke shumë për të bërë. Sot je i mirë nëse zgjedh të mos e bësh diçka që po e bëjnë të gjithë. Dhe jam përpjekur që në websajtin tim ndoshta do flasim pak më vonë, ta bëj këtë dhe je një rast konkret, unë nuk e di nëse ke gjetur ndonjëherë një lajm rreth teje. Jo, gjithmonë shumë korrekt. Që nuk ka qenë korrekt. Është unë të përgëzoj për Tirana Post. Faleminderit shumë. Është shumë i këndshëm, ka gjithmonë lajme interesante dhe origjinale, ëh, duhet që gjen aty dhe askund tjetër. Është një karakteristikë kjo e juaj. Për një vit tashmë ke krijuar këtë website? Një vit e pak muaj, e dy muaj ka qenë e gjithë filozofia ime ka qenë kjo, që portale ka shumë, por ne nuk do jemi një portal tjetër. Thjesht një portal më shumë. Ne do përpiqemi të jemi një hapësirë mendimi, një hapësirë informacioni, dhe duke ditur që sot me informacionin më shumë fitohet pikë me duke dizinformuar se sa duke informuar, përpiqemi që të jemi, mos të jemi në garë me lajmin, po të jemi në garë me të vërtetën, dhe të jemi në garë me të qeni të simpatik. Pra, të bësh diçka që njerëzit, nëse vinë aty të klikojnë, të shohin disa gjëra, sigurisht, po ju thoja pak në grim, se më pyetën një pjesë e stafit, sepse unë dikur kam qenë në klan, pjesë e klan, që çfarë ndodh me portalin. Shikoj, thashmë dhe, jo për të të bërë qefin, Rudina, por është e vërtet, jenë ndër personajet më të klikuar. Oh, faleminderit që, më vjen mirë. Por e dinit që farë rastin. Sigurisht, nëse lexoj Rudina Magjistari, ja po ta them një sekret. Programi, apo jo? Janë këto të klikuara, nuk diskutohet, por nëse Rudina ka nxjerr Mian. Po për të gjithë personazhet. Nuk e di, Rudina me Mian ka një jetë personale. Po, edhe personazhe të tjerë, domethënë dhe personazhet politike dhe politikanë të ndryshëm. Nëse janë në sferën personale, janë gjithmonë më interesante. Besoj që edhe në audiencën e emisionit. Sigurisht. Tënde ke ndjerë këtë. Nuk ka asgjë të keq që të flitet për gjërat personale, si mendon ti? Po, unë jam shumë pro kësaj. Njeriu duhet të jetë, më ka bërë përshtypje shumë vite më parë, sepse unë besoj që ne duhet rritemi dhe duhet kemi modele. Celine Dion dha një intervistë dhe tha që unë kam vendosur të jem e sinqert me publikun.
Edhe nuk e di, un kam përshtypjen që e kam shënuar këtë, e kam patur vëth në vesh. E thash, njeriu, jo me publikun, jo vetëm me publikun, ëh, sepse nuk është e thënë që të gjithë kanë një marrëdhënie me publikun, por është shumë e rëndësishme të jemi të sinqertë me jetën tonë. Edhe gabimet tona, nëse i bëjmë me dinjitet, nëse na shijon ajo në momenti apo konteksti social në cilin ka ndodhur, duhet i themi. Pra s'duhet kemi frikë nga ajo që bëjmë. Paguhet shumë mirë një gazetar i vërtet sot në Shqipëri? Gazetarët e mirë nuk janë të pasur. Në asnjë vend të botës nuk ka gazetar të pasur, nuk të pasuron ky profesion. Ktu kanë krijuar për shembull, më duket sikur gazetarët, politika dhe biznesi, jo të gjithë, se s'po flas për gazetarët e as për ty, as për veten time, po ka një pjesë të caktuar që janë më influent, do të thuash? Po, influentët janë. Që në momentin që dikush është influent, do të thotë që duhet të paguhet apo jo, sepse ka një lloj vlere fjala e tij. Jo, unë nuk po flas për mënyrën e pagesës. Në televizion e vet do donte shumë ta kishte një gazetar. Patyshim, unë kam një fuqi fjale dhe fuqi argumenti. Absolutisht, apo jo. Po jo, nuk po e ngatroj me pagat e mira, të jetuarit mirë dhe me pasurimin pak të çuditshëm. Ka raste të tilla, kështu që edhe gazetaria nuk është aq qëngjëllore. Pavarësisht se parashikohet si instrumenti më i mirë për të shëruar plagët e shoqërisë, është pjesë e shoqërisë shqiptare. Ne kemi vajtur në websajtin tënd, e kemi xhiruar në website në pjesën reale, le të themi, pjesën e prekshme të portalit aty ku ti punon bashkë me stafin tënd, e kemi parë mirë në punë sipër, por edhe një shëtitje në Tiranë. Madje keni edhe një rubrikë për Tiranën në portalin tuaj dedikuar vetëm Tiranës edhe punëve të bashkisë. Po Maj Tirana është bashkia e Tiranës, kështu që nuk është se ndajm dot, është një është një hapësirë, domethënë, po siç me që është Tirana Post, un doja një titull për kur mendova për websajtin, Rudina, që të përfundonte me Post. Si të themi, një imitim i Huffington Post, edhe jam frymzuar një çik ose nga websajtet e huaja se kë do shikosh. Ne të gjithë ata do shikojmë sepse janë nuk kisha pse të shpikja diçka. Edhe doja diçka me Post, diçka që të simbolizonte Tiranën. Le të shohim se çfarë ka ndodhur në insertin që kemi përgatitur pikërisht për Mira Kazhanin në ambientet e saj të punës. Ndjekim. Rrugtimi i saj në gazetari ka nisur që në vitin 2002, fillimisht në teren e më pas duke prekur ekranin. Por tashmë prej një viti Mira Kazhani është dedikuar gazetarisë online. Sot e gjejmë në zyrën e saj ku dhe kalon një pjesë të madhe të ditës në monitorimin e lajmeve. Kjo është zyra ime, modeste, e dashur me një pamje shumë bukur. I harron fakt diellin, shiun, borën gjatkohës që je këtu sepse je rrethuar gjithmonë nga lajme, titra nga të gjitha anët, gazetarë që raportojnë, ti duhet telefonosh, pyesësh, të transkriptosh deklarata interesante, lajme. Është bukur, por është edhe shumë impenjative. Ajo ka një marrëdhënie shumë të ngushtë me stafin dhe përpiqet të jetë më tepër një kolege për to. Qa është klikuar më shumë deri tani? Prokurorja, më ngjesh. Edhe unë sa në hafa si të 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 Por përveç se një gazetare e mirë, Mira është edhe një shofere shumë e zonja. Bëj pjesë të shofere që ngasin pak si quna, ecë pak shpejt. Kam 10 vjetë që e ngas makinën. Kur kam ardhur në fillim, kur isha studente, në fakt, më pëlqente shumë të kisha një motor të vogël nga ato për vajza. Por nuk e kam mësuar asnjëherë. Radio shoqëruesi jam me Mirën Mirës, sidomos gjatë momenteve të trafikut. Unë pëlqej shumë muzikën pak rock, edhe gjithmonë tek BBC Radio, sepse më duhet të ndjek informacionin dhe më ndihmon për të ruajtur pak anglishten. I'm rested in the morning. Kjo është nga ime e momentit, I wish I knew you when I was young. Tirana është qyteti që ka dashur që në fëmijëri, është kryeqyteti me të cilin Mira ka një lidhje shumë të ngushtë. Unë e dua shumë Tiranën edhe kam patur gjithmonë një lidhje të fortë me të që kur vija me babin e vogël, ka një aromë Tirana, një erët që është ndryshe nga qytetet e tjerë. Ma dje sa herë u thoj jashtë, ku kthehem në Tiranë, më duket sikur ajri është më i lehtë. Ndoshta për këtë arsye edhe portalit ja vura emrin Tirana Post. Nuk e di, gjitha gjërat u bën bashkë. Do jetoj këtu besoj gjithmonë. Kjo ishte materiali. Me
makinë e pavarur gjithandej, me sa di unë, për dalë pak edhe nga jeta private, sepse dhe ti je person i famshëm dhe për ty jemi kurioz të dim. Gjëra, ti ke jetuar deri vonë me prindërit mira. Vetëm kohët e fundit më duket se ke lëvizur, ke dalë të jetosh vetëm apo jo? Po, së fundmi, më në fund, duhet ta kisha bërë më herët, Rudina. Edhe është këshilla ime e vetme për të gjitha vajzat apo dhe djemt, nuk ka rëndësi, është që duhet të pavarësohen, duhet ta bëjnë jetën vetëm, por ka qenë shumë e vështirë, ata e kishin të vështirë që unë të ndahesha prej tyre dhe mendonin që duhet të ndahesha kur të martohesha. Mm-hmm. O, duke pritur për të martuar sipas tyre, tu je me maman tënde ndërkohë. Po, me mamin, me babin, megjithatë e kam fituar pavarësinë 50 metra më tutje. Ah, kështu që prapë ja, jemi komshinj. Që drekën, darkën me vendosi kjo. Vendosi kjo mami ende apo jo? Drekën kryesisht më telefonon vazhdimisht edhe gatuan. Më shkoi hanë drejt tek ajo. Ka dëshirë të jetë kështu prezente. Të gjitha mamave, sapo e përmend, është që ta shohin vajzën e tyre nuse të martuar. Kam përshtypjen që gazetaria është një profesion i cili e vështirëson këtë pjesë tek vajzat, gazetaret vajzës, gra, si mendon? Po se di Rudina, nuk sigur kam është duke qenë një profesion që të përfshin shumë, që të okupon gjithkohon, ditën të natën të angazhuar me punën. Mendon që ka një lidhje? Mundet e të ketë, nuk e di, domethënë se sa është e vërtetë kjo gjë, sepse nuk je e para që ma thua, shumë njerëz e thon këtë dhe e konstatojnë, ka shumë ndoshta të përgjithësi. Duhet të të gjejnë, se ti e ke shumë të vështirë të shkosh të gjesh dikë. Jo, unë s'di të gjej një herë. Po pra, duhet të të gjejnë, se për ndryshe, domethënë në këtë profesion ti je gjithkohë se angazhuar me punën. Sinqerisht unë për shembull se flirti është gjë e mbivlerësuar ndonjëherë, por unë as nuk di. Dhe nuk e kuptoj për shembull nëse një burr, një mashkull po flirton me mua, nuk arrit dot ta kuptoj. Edhe madje më ka ndodhur një herë që me një shoqen time tërkohës unë i flisja atij djalit se kujtoja se ai po gjuante atë. edhe flisja, kur më në fund nuk rezultoi ashtu, ai duke që kishte një lloj simpatie për mua. Dhe unë i them kësaj shoqes time që e tmerrshme i thashun, po unë kam bërë një figurë pak të çuditshme thash se vetëm i flisja me idenë që ju të afroheshit, por në fakt nuk ishte ndodhur kjo. Kështu që unë nuk është se kuptoj shumë. Megjithatë, se ndoshta s'e ka tërhequr vet në atë moment edhe. Se di se kisha kuptuar. Po tregu, ka diçka në planet e tua të afërta si e mendon? Po ka qenë plan që 20 vjeç. Kështu që unë gjithmonë kam menduar dhe kam ndërruar dhe kam pritur atë momentin. Tani kohët e fundit them drejtën jam tërhequr disi. Nuk është se për shembull mendoj atë dasmën, vellon, fustanin. Nëse do ta gjej dashurinë bashkë me njeriu në dur, se dashurinë e kam gjetur, njeriu nuk është nuk e gjen dashurinë. Po ndonjëherë janë rrethanat të vështira, edhe pse mund të jetë njeriu i dur, ndonjëherë nuk është njeriu i dur që mendon që edhe pse mund ta pëlqesh, me këtë mund të kalosh jetën. Kështu që nëse do vi diçka dhe të gjitha do puqen bashkë, do puthen bashkë edhe rrethanat, edhe njeriu i dur, të gjitha do t'i bëj. Nuk jam radikale, nuk them që unë nuk dua t'ia di për martesën, mendoj që familja është e mrekullueshme, kështu që nuk e di, dhe kur më thonë për shumë ndodh ndonjëherë se tani kur të shikojnë që kanë kaluar ca vite, por i lëviz, po mimi bëje një fëmijë ti, puna madhe e fortë. Patjetër duhet presësh burrin pres. Nuk kanë për gjërat për së mbari. Jo, jo. Po mirë. Domethënë nëse unë nuk do gjej njeriu në dur, nuk dua të bëj nga këto revolucionet, nuk jam tipi, nuk ma mban, domethënë nuk ma mban as lëkura as shpirti, nuk kam shpirtin e dur të bëj gjëra vetëm. Unë uroj që të vi kjo ditë sa më shpejt, sepse ta uroj me gjithë zemër që ti të gjesh atë gjysmën tënde që të të plotësoj. Shumë mirë do ishte. Për të bërë një, ndërkohë nga ana tjetër, ti një vajzë e zonja, një profesioniste, një vajzë me shije, vajzë shumë simpatike. Faleminderit shumë. Edhe jam e sigurt që ndoshta thjesht është moment takimi. Po. Dhe me siguri që ata që do të dëgjojnë si ka mundësi që nuk e ka gjetur ende mira njeriu në zemrës, kaq me kaq gjëra mira pra. Sa ka për të numëruar, se ka plot. Mirë, me një stil të bukur, me veshje të bukura, shojmë ndërkohë gjitha foto. Si do apo kufizoje, cili stil jut në të veshur? I thjesht, nuk besoj, nuk më pëlqejnë ekstravaganca, ndonjëherë nëse kam një element më shumë se sa duhet, thjeshtoj gjithçka tjetër. Kështu që më pëlqen pak le të themi ato dyqanet në Francë,
kur u thoj dhe më bje rasti, qoftë për punë apo dhe për ndonjë stili francez, më pëlqen shumë stili francez. Është i thjesht, është shumë femëror, nuk më pëlqen të ndjek shumë trendet e fundit, modën e fundit, jo çdo gjë që është në modë na shkon, kështu që përpiqem gjatë rrugës e kam zbuluar që ti vesh vetes atë që më shkon mua, jo atë që është në modë. Kështu që çfarë do të jepje gazetarëve, me që jemi në fund edhe koha po fluturon? Çfarë këshille do duhet jepje gazetarëve të rinj që janë duhet të ndjekur këto momente? Të mos pyesin në një intervistë pune sa e kam pagën, sepse ajo sa do ta kem pagën, që të kuptohet. Sa do ta kem pagën, sa do të paguhem unë për këtë? Sepse gazetaria është e tillë, fillimisht nuk të jep një pak të mirë, nuk të jep financat e duhura, por kur ti ke harruar dhe kur ti je bërë vërtet gazetar, ato vinë vetë të gjitha. Domethënë para mos e kërko se ajo vjen vetë. Kjo është shumë e rëndësishme. Mos u bëni materialist, përpiquni të lexoni shumë libra, të kthehen letërsisë, të lexojnë sa më shumë, të lexojnë Ismail Kadaren, të mësojnë shqip. Gjuha shqipe e kam të shënuar tek Tirana Post, mos haro kur gjuha shqipe është e rëndësishme. Të flasim bukur shqip. Drejtshkrimi për gazetarët. Falenderoj shumë mirë që ishe këtu. U kënaqem vërtet. Do doja të kisha sërish, ndoshta në një kohë tjetër. Ka Rubina 5 të tilla gjatë javës, kështu që do të kemi, do të kemi sërish. Falenderoj shumë dhe të urojmë sukses e dashur. Faleminderit. Kemi publicitet akoma pas pak.